Duke nisur nga muaji shtator që jemi pagesë të paaftësisë dhe invaliditetit, nuk do të merren më në banga por pranë postës shqiptare Dika Shkodër, kryetari i Shoqatës së Paratë Terapeutike në Shkodër, Samir Beqiri, thotë se kjo mënyrë është më lehtë për ta. Një lajm i mirë për të gjithë përfituesit e paaftësisë dhe invaliditetit të pjesëm. Duke filluar nga muaji shtator dhe në vazhdimsi, nuk do t'i merrni pagat pranë bankave, por do të tërhiqen pranë postës shqiptare në qytetin tonë të Shkodrës. Për qytetin e Shkodrës, pagesat nuk do të jenë të përqendruara vetëm në një sportel, por do të jenë gjithë sportelet e postës në qytetin e Shkodrës, pranë çdo sportelit mund të tërheqni pagesat e paaftësisë. Për banorët e njësive administrative, do të kryhen afër zyrave postare të këtyre njësive. Duke parë për kushtimin dhe angazhimin që ka marrë drejtoresha e postës Shkodër, unë besoj dhe shpresoj që shërbimi do të kryhet me cilësi, me korrektësi dhe që mos të ketë rralla, mos të ketë problematika të ndryshme që të shkojnë çdo gjë në mënyrë sa më të thjeshtë, sa më të mirë për qytetarin. Normal që është shërbimi i mirë sepse nuk do të marrin rrugën më për lart, do të pas parasysh të pas zonën e vet që mund të shkojnë mund të drejtohen te zona vet aty. Nuk është më, domethënë, kjo pjesa rutinave me shku me ardh, mos sjell mos rrallat. Ndërkohë bëhet me dije se në njësitë administrative pagesë të paaftësisë dhe invaliditetit do të merren tek zyret më të afërt të shpërndarjes së pensioneve në fshatra.